Na ka mbetur që nga ajo kohë një detyrë që s'mund të harrojmë. Aksionin ju e kryet, por më vonë morën vesh se ishte vrarë vetëm kuestori. Dërsa agenti ishte plagosur. Fashistët e nisën për në Itali, e kuruan, dhe tasha i ndodhet tek aleatët. Donë se davaja e tij dhe fashizmit mbaroi, ne nuk e harrojmë. Partia i merr vendimet për t'i zbatuar, dhe jo që të zverdhen arkivave. Atje të presin edhe dy shok të tjerë. Njeri ish Martini, guerilas i Shkodrës, tashti përfaqësuesi ynë pranë Unrës. Kurse tjetri ish Michele, italiani që u ndihmoi në aksionin e parë. Për t'u lidhur me Veronikun, nuk do ta keni të vështirë. E porosit padronëve të tij, po punon për ta bërë Martinin agent të CIA-s. Shoku im po e luan për bukuri rolin. Duhet na i sillni të gjallë. Po se si, këtë vendoseni vetë. Ndoshta mund të shfrytëzoni ngarkesën e Unrës që do të sjellë anija jonë. Marinarët i keni shok të mirë. Këshilloju dhe me ta. Mirë? Rrugë të mbarë. Marie. Urdhro. Akoma nuk je përgati. Për një orë kam ceremoninë e dekorimit. Unë thash të nisesha nesër. Ti vetë ngule këmbë. Po Veronikut nuk i kam dhënë leje, vetëm për sot, ti e din. Ku është dhurata për nënën? Në karike. Hamalli! Hajde Hamalli! Autobusi për Shkodër pas 5 minutash niset. Hamalli! Hajde zotri, Hamalli! Autobusi për Shkodër pas 5 minutash niset. Hamalli! Urdhroni zotrin të hypni, urdhroni zotrin të hypni. Vazhdojmë me lajmet. Sot, në
2 maj, kuarteri i Mediaman. përgjithshëm i trupave të armatosura komunikon. Në ballin egjiptian një sulm i fortë i mjeteve të karrocuara i bërë nga armiku në sektorin e divizioneve Trento dhe Trieste u zbras kryekput. Kundërshtari dalën në duart tona qindra robër. Shkëlqesi. Njeriu i në përgatitur prej kohësh mundi të deportonte gjallë njerëzit më të besuar të krerëve komunistë. Dhe 2 javë më parë zbuloi bazën kryesore të tyre. 2 javë me radhë me e vum bazën në vëzhgim të rrept dhe më në fund agenti ynë arriti të mësonte sot një sekret të madh. Sonte do të bëjë një mbledhje të jashtëzakonshme Komiteti Qendror i Partisë. Gjatë alibisë së dekorimit, ne bëm parën fare në sy goditjen e bazës. Tani atje ndodhen pritje njerëzit. Rocco. Krerët komunistë do të hynë në bazë të maskuar njëri pas tjetrit në çdo 20 minuta. Nga ora 19 deri në orën 21 kur fillon ndalim qarkullimi. A nuk do të ishte më mirë, zoti këshilltar, që goditja të bëhej pasi krerët komunistë të futeshin në bazë, pra pas orës 21? Pyetja e shkëlqësisë suaj na ka lind për kohësh. Por ne zgjodhëm variantin që u thash, për arsye se nuk kemi patur mundësi të kapim ndonjë komunist pa shkaktuar një betejë të përgjakshme. Kjo është baza sekrete. Ne kemi zënë rrugicat që komunikojnë me të në një rrëthim të trefisht. Ata do të bien njëri pas tjetrit pa u ndier në grackën që u kemi ngritur.
Drume pre! Hajde, drume pre! Drume pre! A keni drume pre? Hajde, drume pre! Drume pre! Thua ti jetë ky një nga ata të qendrorit? Nuk e besoj. Ata nuk vinë para orës 19. Komunistët janë fanatik të disiplinës. Ky duhet të jetë ndonjë nga ata të pararojës që donte të hynte. Megjithatë nuk hyri. Cili është kodi ju e fshetë? Nga se u step shoku ju edhe nuk hyri brenda. Fol! A prit këndërqu? Më lajmëruan për një defekt elektrik në këtë shtëpi, po me sa duket s'ka njeri. Jo, mrequn. Zotni Filipi ka kohë që ka ardhur. Faleminderit. S'ka gjë. Ej, elektricist. Zoti Filipi u pret brenda. Zotëria në qoftë se ka nevojë le të dalë. Mos afroni. Djelosh, tregoju urt. Ne s'duam të prishim qetësinë. Dorëzohu. Qo. Orqo. Eja brenda. Të rroj partia. Shoku Taras do të kalonte në këtë drejtim. Ai kaloi, sa po ndava me të. Duhet të gjejmë shokë të tjerë. Ata me siguri kanë dëgjuar të betejën dhe presin në bazat e nisjes ose në rezervat. Isai e di se ku janë. Me porosit të shokut Taras, mbledhja e Komitetit Qendror do bëhet posonte, të vinë urgjent tek Xhaja.
Gjallë. Gjallë, zoti kolonel. Jo këshit drejt për anë. Këto janë me të vërtet një tesa. Nisu. Por unë mendoj shkëlqësi se nuk ka vend për dëshpërim. Me materialet që kemi në dorë, mund të deklaroj me bindje. E shumta deri nesër në drek, Partia Komuniste do të pushojë se ekzistuari. Shkëlqësi. Ky është shansi i fundit që ju jepet, zoti këshilltar. Në vend të njerëzve të gjallë ne tani kemi nduar vetëm emra. Shumë emra. Ndofta shumicën. Në Tiranë dhe në prefektura. Po ku ndodhen? Ku fshihen? Me pa aftësinë tuaj u dhat atyre alarmin. Por ne do t'i nxjerrim me çdo kusht nga strofkat ku janë futur. Tani në veprim do të vëm planin numër 2 për të cilin mendonim se nuk do të lindë nevoja po që se kapnim kokët. Por zotërinj, edhe nga bishti mund të dilet te koka. Në bazë të proces verbaleve të posaçapura, kemi përpiluar listat sakta të komunistëve për çdo prefekturë. Atyre u kemi shtuar dhe komunistët e dyshimtit të evidentuar nga policia e Zogut dhe agjentura jonë. Ju do të jeni të plot fuqishmit tanë në kuestura. Do të niseni që sonte. Zoti Antonio, të jepet alarmi urgjentisht në të gjithë vendin. Në Tiranë në orën 22, pas një goditje të befasishme, duhet I kapim të gjithë. Dhe të filloj përpunimi me njëherë shumë I secilit. Sa do e përsosur tjetë skema e organizimit të tyre, edhe ajo e ka një pikë të dobët. Mjafton të këputet një hallk dhe zbërthehet krejt zinxhiri. Secili prej jush është përgjegjës për zonën e tij. Ndërsa ju, kolonel, për të gjithë. Zotërinj, aksionin që po fillojmë duhet ta cilësojmë si një provë finale midis fashizmit dhe komunizmit në Shqipëri. Përgjigjeni me kokë për këtë operacion. Drita. Ç'ka ndodhur, Mihal? Largohu shpejt dhe shko tek Tezja. 7-8 muaj aderova me komunizmin kur isha djalë në Athinë. Dhe në Korçë me 1930.
Ka me qurë dorë që atëhere. Leri palavra me qofalli. Ja kemi hili fashizmi. Pranga. Jam fashist me bindje. Për Krishtin e ju gënjej, ju lutem. Dëgjoni një minutë, ju lutem. Do ketë ndonjë gabim. Haj Gjergj, shko shpejt e Ktezja, vetëm ajo të pretësonde, kuptove? Në mbledhjen e tij të shpejtë, Komiteti Qendror theksoi se situata është e prerënd, edhe me të panjohura të shumta. Si mas e parë urgjente, duhet të ndryshojmë të gjithë planin e bazave tona, të takimeve, të lëvizjeve që bëjmë, edhe të parullave. Të sinjalizohen një për një të gjithë shokët, të jenë vigjilent dhe tepër konspirativ, por ama jo të rriqen nga lufta. Po përpara se të ndajemi, ne duhet të sqarojmë diçka. Kush nga ju ka hyrë, ose ka pasur djerni për bazën që u zbulua? Unë. Edhe unë. Edhe unë. Mos keni asur aty ndonjë person që ju ka ngjallur dyshime? Përveç nënës, motrës edhe kunatit Filipit, askën tjetër nuk kemi parë. Po, ku ndodhen ata tani? Apo i kanë arrestuar? Nuk e besoj. E jema e Filipit ishte larguar që një javë më parë në Shkodër, tek e bia. Ndërsa sot në mëngjes, me porosin ton, Filipi nisi edhe të motrën. Ja shoqëronte Veroniku. Mirë shok, le të shpërndajemi. Keni parasysh se agenti që i dha armikut atë bazë, mund të jetë edhe në radhët tona. Dhe derisa ta zbulojmë, mund ta shkaktoj dëme të mëdha. Vdekje fashizmit. Liri e popullit. Vdekje fashizmit. Liri e popullit. Hapim pak dritare. A është i sigur shoku ju në postën qendrore? Është një patriot i ndershëm. Të organizojmë një takim urgjent me të. Shoku Taras më porositi të vëmë në veprim çdo mundësi që ekziston, për të lajmëruar që sonte shokët tanë në përqarqe. Kuesturës Elbasan, të arrestohen me njëherë. Tomor Sinani, Ptolemet Gjuvani, Kuesturës Shkodër, të arrestohen komunistët Naim Gjilbegu, Zot Smazi. Kuesturës Durrës, të arrestohen me njëherë komunistët Telat Noga, Kastriot Muça. Të arrestohet me njëherë Nazmir Ushit. Barove, tepër urgjent. Gjirokastër. Tekre. Kuesturës Vlorë, Të arrestohen komunistët Terlat Rexhepi, Zafer Asqeriu. Telin Dini.
Në aktin tënë na bëre një dëm të pallogaritshëm. Ke vetëm një rrugë. Të tregosh. Tregosh sa më shpejt cilat janë bazat dhe ku fshihen shokët e tu. Të jap 2 minuta kohë. Vendos vetë për jetën ose për vdekjen tënde. Fashistët janë lëshuar mbi shokët tanë që mundet të kapnin dhe po provojnë mbi trupat e tyre tër arsenalin e torturave më çnjerëzore mesjetare. Por edhe në tortura, shokët tanë po qëndrojnë si erojnë kreshnik të kësaj toke. Mbajeni kokën lartë, trima shqiptar. Shokët tuaj janë në këmbë, dhimbjet tuaj e bëjnë malu rrejtjen tonë. Shpagimi do të bjerë mbi kuçedrën fashiste. Vetëm në valin e parë të arrestimeve kemi kapur në Tiranë, Durrës dhe Shkodër 115 komunistë dhe tani po vazhdojmë nguta. Fiasko. Komunistët u kanë shpëtuar dhe po organizojnë në mbastisjet tuaja një mbrojtje që është për ta patur zili. Po arrestoni bile edhe njerëz që janë të lidhur shpirtërisht me fashizmin. Ndërsa krerët e komunizmit zotërinj jetojnë, drejtojnë, luftojnë. Filloni. Kemal Stafa, një ndër krerët e partisë dhe kryetari i Rinisë Komuniste, i deklaruar prej vitesh si komunist i rrezikshëm. Tash ndodhet në Tiranë. Vasil Shanto, komunist nga më të vjetrit, atentatori i sprovuar i gatshëm të marrë përsipër çdo aksion. Vepron kryesisht në Tiranë dhe Shkodër. Myslim Peza, armik i deklaruar i Shëmbëretit Zog, ratisur nga Shqipëria për shumë vite. Qysh kur u kthye në Shqipëri, u lidh me komunistët dhe tash komandon një nga qetat më kryesore të partizanëve. Vepron, vrete strehohet në lundët tona, rreth Tiranës, bile dhe brenda në Tiranë. Vojo Kushi, Shkodran, kemi të thënë se është komandant i njësiteve guerile të Tiranës. Isa Murati, punëtor, një nga drejtuesit kryesor të qarkorit për Tiranën. Misto Mame, punëtor, antari i udhëheqjes së Rinisë dhe partisë në Tiranë. Element që më tepër se fjalët di të përdorin agantin. Dhe tani zotërinj nguliteni mirë në mendje këtë fotografi. Është Tarasi. Emri i vërtet Enver Hoxha. Kreu i Partisë Komuniste Shqiptare. E njohin mirë sidomos në Gjirokastër, në Korçë, në Tiranë. Në Gjirokastër e njohin të gjithë se atje ka lindur dhe është rritur. Në Korçë njohin si profesor, në Tiranë si tregtar. Për 2 vjet me radhë i maskuar mund qendër të Tiranës si tregtar, organizonte komunistët e gjithë Shqipërisë. Në fund të tetorit vitin e kaluar, i shpëtoi sy për sy kompanisë son që shkoi të arrestonte në dyqanin Flora ku punonte, që nga ajo ditë vepron ilegalitet në Tiranë. Ka influencë dhe autoritet të padiskutueshëm në të gjithë ata që e njohin ose që e lidh puna me të. Në çdo faqe të dokumenteve që zoom, figuron emri dhe fjala e tij. Nuk duhet na shpëtojë në asnjë mënyrë. Kapeni dhe gjithçka është e shlyer. Me urë të kujt i keni transmetuar do tekstin Berat, Vlorë dhe Dibër? Për jashtë të gjithë! Në përvënde? Filloni transmetimin urgentisht nga e para. Urdhër 443, që nga dita e sotme ndalohet qarkullimi në grupe me më shumë se 5 veta. Ndërpritet mësimi në të gjitha shkollat për 1 javë. Ndalohet përdorimi i biçikletave pa lejë.
Gratë ndalohen të mbulojnë në fytyrën me qarshaf. Ndalohet qarkullimi i pajtonëve dhe i karrocave me tenda të mbyllura. Ndalohet udhëtimi në qytete të tjera pa leje të posaçme. Kush gjëndet pa letër njoftimi, burgoset menjëherë. Çdo mojti? Ju kam sjell vezë, zonjë. Vezë të freskëta, urdhroni. Më jep 10 kokra. Si urdhron, zonjë? 10. Po. Mami, i ka unë. Mirash, na mojti. Faleminderit. Mësuese! Mësuese! Nuk keni shkollë sa? A? Se, Hoxha, atje ka postë blok. Dëshironi ju lutem? Një koktejl, 2 limonata. Si urdhroni? Letër njoftimet, zonja. Ne jemi italiane, zotëri. Më falni. Këto komunikata, shok, duhet i shpërndajmë në qendër të qytetit. Mbushëm plot 3 vjet që armiku gjekatar fashist, me çizmën e ditë lyer me gjakun e popullit Abisinis, e të popullit heroik të Spanjës, sulmoi atë dheun tonë. Fashizmi pretendonte se do të na sillte liri dhe përparim. Por na solli robrin dhe vuajtjen e saj sa nënave pa fëmijë, motrave pa vëllezër dhe grave pa burra. Po shfrytëzon pasuritë tona dhe do të na thiti deri në pikën e fundit të gjakut. Poshtë fashizmi grabitës, roft Shqipëria e lirë, roft Partia Komuniste Shqiptare, flamurtarja e luftës për liri. Kjo që ndodhi është vërtet e hidhur dhe e rëndë. Por njëkohësisht edhe një provë e forcës së madhe të partisë sonë. Me dokumentat që ishin në duar, fashistët ishin më se të bindur se mëngjesi nuk do të gjente asnjë nga ne të lirë. Por shok, partia jeton. Jo më Komiteti Qendror, edhe qarkori i Tiranës, por edhe komitetit e qarqeve dhe celulat mbetën pothuajse të paprekura. Disatet e kanë tërbuar fashizmin, por ne shok, akoma nuk kemi zbuluar se kush në tradhtoi. Mendoni se nuk ekziston asnjë mundësi që të ketë spionuar vetë Filipi? Fashistët nuk e dinin sinjalet tona për hyrje në bazë. Pra Filipin dikush e ka dorëzuar tek armiku. Dikush që dinte më kryesoret por jo hollësit. Deri tani Filipi nuk është dhënë. Je i sigur për këtë? Filipi din edhe 3 baza të tjera. Bazën 11, 21 dhe 31.
Përveç ti, për to kanë ndjeni vetëm shoku Taras dhe unë. Për ne ato tani kanë vlerën e ballonës provës. Pa atëre kush e dha Filipin? Sot para ditë takova Veronikun. Sapo që kthyer nga Shkodra. Kur e qortova se kishte hyrë jashtë çdo rregulli tek baza e Filipit, më tha: "Tek Filipi unë hy në radhë parë si shok partie. Së dyti ajo është shtëpia e të fejuar arsimit." Janë disa arsye që s'na lejojnë të nxitojmë edhe për Veronikun. Shtëpia e tij u basis nga fashistët që në valën e parë. Mjali, përgjesi Celulës dhe shoku tjetër nuk janë kapur. Po kështu nuk është kapur asnjë nga grupi i tyre i simpatizantëve. Po sikur ta bëjnë këtë për të humbur gjurmët. Edhe kjo ka mundësi. Megjithse si shta kujtimi, armiku ishte aq i bindur në fitore, sa nuk e kuptoj pse ta ruante. Po nga kush do ta ruante vallë? Filipi dhe Sadriu përjashtojnë nga çdo dyshim. Për Veronikun u tha se nuk duhet nxitohemi. Atëherë kush mbetet? Mbetet se duhet të jetë njëri nga ne, ose dikush nga ata që e dinin bazën. Ajo shok. Partia nuk ngre për asnjërin dyshime pa bazë. Për Veronikun ka disa rrethana që na shtyjnë të dyshojmë. Ai muajin e fundit është njohur me bazën. Kurse të tjerët e dinin që për 7 muaj, që me themelimin e partisë. Nga ana tjetër, kush na siguron se Filipi nuk ka futur përveç Veronikut njëri tjetër në atë bazë? Shoku Isa, shoku Kiço kërkon me ngut të hyj brenda. Ngul këmbë se Leri more djalë këto formalizma. Çka ndodhur? Qysh ka ndodhur bre? Se shihni që po bëhet kataklizmoja. Dashkeni të na mbërthejnë të gjithëve. Përgjigjen për këtë ja u dha shoku Taras mbrëm. Protestoj. Nuk jam as pak dakord me këto qëndrime aventureske. Fashizmi po na kërkon këmba këmbës, kurse ju bëni mbledhjera. Ka strategji, por ka edhe taktik. Duhet një tërheqje taktike, një rëshqitje në male. Protestën time ja thash hapur edhe shok Taras. Edhe çfarë të tha ai? Nuk është dakord me mua. Po edhe unë nuk jam dakord me ta. Jo. Mos i zbut gjërat. Shoku Taras të tha prerë. Qëro, shko në mal ose ku duhesh. Ne do ta meritonim emrin e lartë komunistit. Në qoftë se në këto çaste të vështira do të fshiheshim që të mbronin kokën. Partia jon lindi në luftë dhe do ta përballoj luftën me tërë vështirësitë edhe pasojat e saj. Të thash djalosh, nuk jam dakord me këto. Unë erdha shoku Isa, t'ju paralajmëroj edhe një herë. Duhet të shpëtojmë kuadrot, shokët, të tërhiqemi përkohësisht në mal, të shkojmë në pezë. Atëre po ta përsëris edhe unë para lajmërimin që të bëri Tarasi. Ose qëndro këtu ku luftojnë shokët edhe populli, ose ndryshe do të dënojmë si dezertor dhe panikagji. Ju e dini bazën kur i unë. Edhe ne, këtu jemi. Tani është koha ta marrim pyetje. Le të kaloj edhe një herë nëpërmjet duarve të Alfredos. Ju po na sabotoni, kapitan Alfredo. Duhet të vdesim
Vetëm kur të mos kenë për treguar gjë më. Zoti kolonel, kemi kapur kryetarin e partisë. Si? Ishte midis të arrestuarve, që në pyetjet e para deklaroi se nuk është komunist i radhës, por vetë kryetari i Partisë Komuniste. Sjellni shpejt. Funksioni keni thënë se kryenin parti? Nuk pranoj bisedime nga pozitat të pa barabarta. Zgjidheni. Efkaristo. Jam kryetari i Partisë Komuniste të vërtet. Si quheni? Alex Xinza. Alias Xinza. Maskara! Idiot! S'te kemi thirrur të tallesh. Të kemi thirrur për të varur. Gje, cili jeti nga këta? Nuk kam të bëj me këta. Ne jemi arkeomarksistë sot. Arkeomarksizmi... Zoti Xinza, nuk na duan sot as arkivat e marksizmit, bile as arkivat e Partisë Komuniste. Na duan njerëzit e saj. Këta aktualisht janë armit kryesorë të partisë sine zotrin. Na kanë rëmbyer gjithë bazën e partisë. Kemi mbetur vetëm udhëheqje. Po ne sim për luftën me armë. Ne jemi për revolucionin e ardhshëm. Po, më dëgjoni gjallë fundi lutet. Mjafton, Alfredo. Ne flasim për revolucionin e ardhshëm kur në sajt fashizmi do të krijohet klasa punëtore. Po kjo s'është as çështje vitesh, as çështje dekadash. Alex Xinza, pikpamjet tuaja teorike nuk na duhen më. Ju duhet na ndihmoni për të gjetur ata. Ku janë? Nuk e di. Alex. Sinqerisht nuk e di. Ata na konsiderojnë njësoj si ju dhe nuk na kanë dhënë asnjë rast. Nduam fillimisht, por sot vendosim ndryshe. Ju jeni ideolog dhe duhet ta kuptoni se komunikata do t'i rriste vlerat një partie poshtje. Heshtja do të thotë injorim. Diçka duhet shkruajmë për të qetësuar opinionin. U kapën gjithë komunistët apo jo? Shtypi dia që i lejohet. S'ka që duhet, ne i kapëm të gjithë apo jo. Urdhri është ky. Shkruani kundër terrorizmit. Theksoni. Terrorizmin e mban gjallë komunizmi dhe se ne do t'i përgjigjemi terrorit me terror. Kjo duhet bërë sa më parë. Urdhroni? Kabineti i shkëlqësisë Tia Komunit. Kërkojmë zotin këshilltar. Zoti këshilltar nuk ndodhet këtu. Ta gjeni. I thoni nga ana ime se shkëlqësia e tij është shumë i irrituar. Si urdhron? Lucianën. Kolonel, në pritje të lajmeve nga ju, mos harroni se ne keni vënë në gjendje vetë arrestit padurueshëm dhe ironik. Ju pyes, sa do të qëndrojmë kështu? Zgjidheni. Urdhro? Zgjidheni, ju thash. Na lini vetëm. Uluni, koleg. Uluni. Ju ndodhen në duart e mia. Por në një farë mënyre, edhe unë ndodhem në duart tuaja. Në rast nuk të regoni gjithë shka që dini, ju pret vdekja. Po një fat jo më i mirë më pret edhe mua në rast nuk mësoj ato që dini ju. Le të ndihmojmë para njëri tjetër. Ku shkuan ata? Ku strehohen? Jem
drejtojni si kur t'isha bashkëpunëtori juaj, kurse unë jam armiku juaj. Mos gënjeni veten, Filip. E çfarë komuniste jeni ju kur i dhat njeriu ton bazën më të rëndësishme të partisë? Ajo nolli në mirëbesim, pa vetë di. Po e paranoj. Po përse nuk e bët edhe ju atë që bëri shoku juaj atje në rrugicë? Që dal ju shtyrit të heshnit, të mos sakrifikonit vetën për të shpëtuar shokët. Ideali komunist? Jo, Filip, jo. Këto 2 ditë kam asistuar në pyetjen e shumë komunistëve të arrestuar. Ju jeni i vetmi që pranoni të flisni. Unë nuk kam treguar asgjë. Ashtu? Ju keni pranuar se në shtëpinë tuaj do të vinte Enver Hoxha, Vasil Shanto, Kemal Stafa dhe të gjithë anëtarët e tjerë të qendërorit. Keni pohuar gjithashtu se pseudonimi i Enverit është Taras, Sadet Rasin dhe Usta Hasani. Kështu? Këto i dinit dhe pa mua. Natyrisht. Ne dim dhe të tjera. Po kjo nuk është kryesore. Kryesore është se ju e hapni gojën, të tjerat vinë më pas. Do të them se komunistët që kapën në sajt tuaj se hapën gojën as për të treguar gjërat të njohura. Dhe s'kan për ta hapur kurrë më. Vdiqen. Ky fati pret edhe të tjerët. E kuptoj ju duhet kohë të qetësoni. Po ja që situata nuk në lejon të presim shumë. Sa më vonë tregoni, aq më shumë shtohen mundësitë që ata të na shpëtojnë. Kjo do të ishte e dëmshme jo vetëm për ne, po edhe për ju. Ju e dini se edhe me kaq sa keni bërë, ata nuk të falin. Por edhe ne nuk të falim. Të ruajtjes së qetësisë e të rendit ndalin qarkullimi qërsonte. Nga ora 21 fillon në orën 20. Pas orës 20 asnjë lëvizje në rrugë, asnjë veprim në lokalet e shërbimit, në entet, në punishtet. Rendi i lartë fashist nuk mund të durojë terrorizmin. Për hir të jetës, që sot pas orës 20 do të vritet në vend çdo kalimtar. Dënohen me 10 vjet burgim të gjithë ata që shtrehojnë terroristët ose që nuk Si do qoftë do të bërë diçka. Ta marrin versimi gjallë. Ato fashistët e din po aq mirë sa dhe ne. Mihal, urdhëro zotëri. Mbyllë lokalin. Si urdhëron zotëri? Ustaj. Zotrinj, duhet të lini lokalin. Urdhri preri komandës. Është në të mirën tuaj. Pas orës 20 nuk duhet lëvizni nga shtëpia apo reparti. Një got, vetëm një got. Let hyn, Mihal, let hyn. Mirëmbrëma, padrone. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. S'do shëroni të vini? Zakonshëm, padrone. Si urdhëron. Mihal, shërbeu zotrive. Si urdhëron zotri. Sa është ora? 8:20. Shëndet, Mikele. Shëndet. Natën e mirë, zotëri. Natën e mirë, zotëri. Natën e mirë, pjesë të vini. Natën e mirë, zotëri. Natën e mirë. Ason dhe nuk arri. Në qëllë të nërë masa më të rrë. Në komunistët ka vetëm një gjuhë. Faleminderit, padrone. Faleminderit, padrone. Faleminderit juve, mirë arshi. Natën e mirë.
Natën e mirë, mirë se të na vini. Oficierët pas me, shpejt, shpejt! Gabim. Po si do qoftë, ai bëri diçka. Po. Po çdo kish ndodhur nëse koloneli si zakonisht. Në ato orë do të ndodhej në klub. Aksioni për zhdukjen e tij do të dështonte. Sepse Veronikut i kish shkrepur në kokë të bënte një aksion me urdhër të vetvetes. Me urdhër të ndërgjegjes së prekur. Oh. Pse të prekur? Sepse rëndua me një dyshim të tmerrshëm. Ai mendoi se e kishim lënë mënjanë dhe vendosi të vepronte vetë. Tamam, këtu fillon dhe shturja. Ne pyetëm siç pyetëm edhe shokët e tjerë. Dyshimi qëndron pezull jo vetëm mbi atë. Ai meriton një dajak të shëndosh. Me aksione individuale nuk ecet. Bomba që kishim porositur na duhej për një goditje më të rëndësishme. E sollën jeto. Të mbroftë si një buroj. Klotildën pret? Po. Tilda. Ç'kemi Nik? Një rast ideal. Kemi në dorë të lirojmë të paktën 10 shok. Nuk më beson? Jo. Mirë atëre. Nga ti dua vetëm një ndihmë. Çfarë? Të më lësh makinë e xhaxhait për një orë. Ti e i marr. Dëgjoj Tilda. Po bën flokët vajza e komandantit përgjithshëm të policisë. Ta fusim makinë. Ta izolojmë diku dhe ta lirojmë vetëm në shkëmbim të 10 shokëve. Terribël. Po ç'do? Unë nuk mund të marr pjesë në aksion. Dhe makina e xhaxhait nuk e kam për shëtitje, po për një punë tepër të rëndësishme partije. A janë vetë, Tilda? E di që do thotë 10 shokë Më të liruar. vjen keq, por makina në orën 10 duhet të jetë tek një bazë. Do të niset një shok nga ata me shërbim në qarqe. Kush? Mos pyet më shumë. Tilda! Le të marrojmë punë shpejt me të bijën e Samiqa Fokut, pastaj shko. Apo s'të pret koha? Në asnjë mënyrë. Urdhri është vetëm për atje. Atëherë më ço me makinë deri tek zyrat e botores, sa të marr një shok simpatizant. Na lën pazar dhe kaq. E po mirë. Me këtë kostum duhet të shoh ditën e dasmës. Të jap fjalën se do ta vesh, edhe sikur të ma përgjitin plumbat. U qoftë larg. Ç'është ajo fjalë more djalë? Do të qëndrosh shumë andaj? Ndofta një javë. Gjërat here me siguri do ta kemi zbuluar atë flarën e poshtër. Merë. E di që ke lakmuar prej kohësh. 7 fashistë kënë mulli. Kaq pak? Po unë kam muri? Ja, nën tana e di se sa i pango për javë. Të keqe nëna. Po unë po të kishe do t'ju jepja gjithë botën. Gjithë botën do ta fitoj në dalë. Ja dhe 7 të tjerë. Ah, kjo po. E po? Edi koha e ndarjes. Do të përcjell. Ruaj u birë. Zagarët janë sheshit. Si tham, do të më shohësh dhe ndra për jo? Vafsh dhe artë shëndosh, birë.
kishte prove. Edhe për pak do të kisha ikur. Mezi e lejuan Kasemin. Kjo është e vajza që të rëmbej. Ky është anarkizëm. Ne jemi kundër fashizmit. Për lufta jo nuk ka asgjë të përbashkët me terrorizmin. I thuaj saj të parandaloj me çdo kusht këtë veprim të ulët të Veronikut. Jepi edhe këtë letër. Është për usta Hasanin. E ktheu shpejt se do të nisemi. Patate pe corce, udroni, patate pe corce, do rregullueshme. Hajde. Urdroni zotri, urdroni, pas me prej Japoni, zotri. Në rregull Petit. Ai shoku e ka përmendje sallat. Për këtë erdhëm. Veprimi yt është antiparti, prandaj do prish çdo veprim. Çfarë thu? Është një rast si nuk vjen. Nxjerrim 10 shok nga burgu. Nëse bën ndonjë veprim në kokën tënde, partia do të konsiderojë jashtë rradhës së saj. Bile provokator. Zëju shte ndalohet kalimi, ktheuni. Ktheu. Largohuni. Ju betohem për gjithçka. Askujt nuk e kam treguar për detyrën e ngarkuar. Askujt, asnjë fjalë. Ju betohem. Po si e zbuloi armiku bazën nga do të nisë kujtimi. Kjo ka ndodhur vetëm pas arritjes tënde atje. Dhe unë vras mendjen e s'mund të kuptoj asgjë. Ju betohem. Dëgjoj Klotilde, ne s'ta akuzojmë se ja dhe ti armikut bazën. Por ndoshta pa dashur, si shok dhe si kushëri që e ke, i dhe të kuptoj Veronikut se të është ngarkuar një mision i rëndësishëm. Ju betohem, nuk i thash asgjë. Kam qenë gjithmonë gojkyçur. Në këto 4 ditë është i dyti rast që armiku na ka goditur rënd. Dhe në të dyja rastet, disa rrethana të çuditshme na çojnë te Veroniku. Përgjigjo me sinqeritet. Dinte apo s'dinte gjë Veroniku për misionin tënd? Jo. Nga unë nuk mësoj asgjë. Makinën që do çojë te kujtimi. A e pa Veroniku? Po. Kur po mbushte mendjen të rëmbenin pengun, makina erdhi. Ai e pa ç'të bëja. Pastaj? Pastaj asgjë. I thash se Je ngarkuar me një mision të rëndësishëm. jo. Ju betohem. I thash se do të shkoj te Xhaxhai. Unë s'mund të akuzoj kot.
Për gjithë sa ndodhi, partia do të bëjë analizat e duhura. Por ti nuk mund të qëndrosh më në Tiranë. Do të nisesh që sonde në qetë. Familjen e lajmërojmë ne. Dakord. Dakord. Vdekje fashizmit. I lutem të keni besim tek unë. Vdekje fashizmit. Porta su hap. Por le të provojmë me çelësin tjetër. Kush është je? Petriti, o, Veronik, Petriti. Tu bëj je diçka për të ngrënë? Jo, më nën, faleminderit, kemi ngrënë. Ç'është ajo llat, mos më kurseni juni si çunat e shtëpisë. Po e di, më nën, e di. Çka ndodhur? Shoku Kreshnik do në takoj. Kreshniku? Gëzohem që po njihemi, shoku Kreshnik. Të gjithë ju dinë se jeni në mal. Kam një punë urgjente me ty, Veronik. Po si? Duhet të lajmërosh që sonte Klotildën, që nesër mëngjes, me të filluar qarkullimi, të sjell me do e mos makinë e Xhaxhait në bazën 63. Po ajo është larguar që në mëngjes me urdhër qarkorit. Ku? Konkretisht nuk digje. Digje ti? Jo. Kush të tha që e do t'ikte? Ajo vetë, kret rastisht. Kur po I kërkoja makinën për të rëmbyer të bijën e qafës. Shoku Kreshnik. Unë zbatova urdhrin e qarkorit. Megjithatë nuk e kuptoj pse duhet të reagohemi kaq njerëzishëm me armiqtë tanë. Mos u kthemo tek ajo çështje. Partia jo nuk merret me veprime të tilla trockiste. Ore, ata aksionin me kë e bëre ti? Me Kasem Alushin. Është simpatizant I ynë nga Ministria e Botores. Shokët tanë që punojnë atje nuk e njohin atë njeri. S'është e mundur. Unë për këtë I kam folur dhe Mihalit. Përgjegjësit tim. Do të vish me ne. Dakord. Sa të marr xhaketën. Ju I dini më mirë të punë. Por mos besimi më thyen. Partia Komuniste u likujdua, Partia Komuniste u likujdua, komunistët para gjyqit, komunistët para gjyqit. Urdhoni gazetën, Partia Komuniste u likujdua. Këtu e një vetën më të sigurt. Kot friksoni. Edhe jashtë do t'ishit në mbrojtjen tonë. Me sa duket, zoti kolonel, ju nuk I njihni ata sa duhet. Kur marrë një vendim? Si të dëshironi. Ne kemi kërkuar t'ju dërgojmë në Itali. Sa të vi aprovimi, do të qëndroni në këtë qeli. Do t'ju shërbej gjithmonë rreshteri që u solli. Veroniku ju bën të fala. Ata e quan në Shkodër. E mbajmë në kuestur. Ka mundësi të udhëtoni së bashku për në Itali. Dëshironi gjë, zotni? Jo. Po merri porcionin ditor të ushqimit shpirtëror, Rrofsh, mërbi, rrofsh. Na kënaqe me këto lajme. Urdhëro. Një diskreditim I plot I bolshevizmit.
Sa veta ishin? Numri i tyre mbahet akoma sekret. Tash ti do të ishe edhe në bankën e të akuzurëve të po të mos kishit mbledhur mendin. Po, zoti Miqo, si mund t'ishte dënuar? Me varjen litar apo me 101? Zoti Miqo nuk ka qenë nga më të rrezikshmi. Do t'i jepim shumë 30 vjet burgim. Ju solla ndresat, zotni. Lëri. Çfarë punon? Komunistët, zotëri. Kanë ndjekur komandën e karabinjerisë dhe depon e armëve. Ka dhe një letër për ju. Veroniku do takohet me kuestorin në salonin e katit të dytë. Shënjën do të na japësh nga dritarja ngjitur me balkonin. Vetëm kaq? Nuk janë pak, thonë Mikele. Po që se dyshojnë, hajde me njëherë në bazën tonë. Mirë? Vdekje fashizmi. Ave Maria, grazie a te. E benedictus tu mulieribus, Ave Maria, grazie a te. Ky trup i heshtur e i masakruar edhe në shtratin e vdekjes na dikton shumë. Egërsis do t'i përgjihemi me egërsi. Terrorit komunist me shfarosjen fashiste. Fashizmi do të ngallënjejmë komunizmin. Duke është me ne vdekje komunizmit.
Të gjitha lëvizjet e tyre janë drejtuar për në lindje dhe në veri lindje të qytetit. Por se përku nuk mund të përcaktohet. Ne me forcat përqendruara mund të presim rrugën demonstruesve. Këtu, mbase edhe këtu. Jo, major. Ata diku do të mlidhen. Let i lem. Kemi një rast të mirë për të gjuajtur komunistët, edhe kokat e tyre. Kolonel, urdhëroni. Kam një detyrë të veçantë për ju. Shqipëria lirë dhe e pavarur! Shkojnë drejt rrugës së spitalit. Kemi diktuar drejtën dhe Kreshnikun. Kolonel. Vëllezër dhe motra, sot, në këtë orë, në të gjithë Shqipërinë, në thirrjen e Partisë Komuniste Shqiptare, populli ishte hedhur në demonstrat për t'i treguar fashizmit dhe larëve të tij se nuk ka ç'na bën as me dhunë, as me demagogji, as me agent dhe as me burgje. Janë mbledhur tek Medresen. Presin forcë. Fillonim mbi folsin, po nisemi sapo të dëgjojmë të shtënë. Fashizmi do ta humbas luftën. Le ta bëjmë shok sa më të afërt këtë orë. Të hedhim të gjithë forcat për hakmarrjen e madhe. Hakmarrje kundër kolerës fashiste. Hakmarrje kundër hafive të poshtër që shitën shokët për qëllime të ndyra e mizore. Hapeni, kolonel. Është e kohë. Ne luftojmë për lirinë e atë dheut. Për një të ardhme të re dhe të sigurt. Pa terrore dhe fashizëm. Pa shtypje dhe varfëri. Rrofqin bite bjatara komuniste! Rrofë Partia Komuniste Shqipërisë! Kolonel, a më dëgjoni, kolonel? Presim sinjalit. Demonstrata i arriti qëllimin që kishte. U thoni njerëzve të shpërlahen. Asnjë të mos bjerë në dorë të armikut. Ju nuk jeni oficer, por një frikacak.
Ishe i bindur se një ditë do të bashkoheshe me ne. Shqipëria ka vetëm një rrugë. Misil me Amerikën. Pse ndaluan? Ne më të popullit shqiptar i arrestuar. Mos lëviz Veronik Pikaj.